Vlora, qyteti i një bregdetit mrekullueshëm dhe i destinacioneve historike me shumë vlerë, nuk mund të identifikohet në sytë e Shqipërisë dhe shqiptarëve vetëm me këto element që përmendëm. Vlora, pa diskutim, mund të identifikohet lehtësisht edhe përmes emrave të mëdhej që i ka dhënë kombit në fusha të ndryshme, disa prej cilëve në mënyrë të veçantë kanë lënë gjurmë të thella në etapat identitare dhe shtetëformuese të Shqipërisë. Familja Vlora me origjinë nga Kanina, për shekuj me radhë është shquar për këtë kontribut, me përfaqësues të denjë të patriotizmit dhe botës së librave. Që nga Sinan Pash Vlora, themeluesi i dinastisë së Vlorajve në shekullin e 15, i cili ka qenë vezir i madh i Perandorisë Osmane, e deri tek Ismail Qemali apo Ismail Bey Vlora, të cilin e qeren Bey Vlora e quan ylli i fisit të Vlorajve, për shkak të kontributit të tij në krijimin e shtetit pavarur shqiptar. Në fund, por kursesi jo më pak i rëndësishëm për nga profili, vet e qeren Bey Vlora, një intelektual i shquar, ashtu sikurse disa e kanë konsideruar aristokrati i publicistikës shqipe. Shtëpia e qeren Bey Vlorës dhe familjes së tij konsiderohet një thesar i vlerave të trashëgimisë, sidomos sa i takon traditës, kulturës dhe mbi të gjitha letrave dhe dokumentave të çmuara. Biblioteka e shtëpisë e qeren Bey Vlorës ishte një koleksion i arti dokumentimit të shumë gjarave të mëdha historike që shënjuan fatin e vendit tonë. Mirpo, asgjë nga këto nuk e ndali mizurinë e regjimit komunist për të shfarosur çdo element të historisë që gjendej brenda banesës së familjes së Vlorajve. Një banesë së cilës u vu flaka, e bashkë me të, për fat keq u bohi një pjesë e trashëgimisë tonë, përfshirë edhe bibliotekën, që ishte ndër meraqet më të mëdha të publicistit, pasi biblioteka e Vlorajve ishte një nga bibliotekat private më të pasura të para komunizmit, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan. Kemi pasur të bëjmë një bibliotekë me rëndësi të veçantë, pasi deri në fillim të shekullit të 20 ishin aty 14.640 vëllime. 2000 nga këto vëllime me rëndësi të posaçme për fusha të ndryshme studimore, duke shtuar këtu dekada më vonë edhe spostimit të këto ambiente të bibliotekës së qytetit të Vlorës. Mirpo, biblioteka e familjes së Vlorajve ishte kthyer edhe në një hapësirë për një koleksion arkeologjik, pasi aty u ruajtën zbulimet e misionit të famshëm arkeologjik të Leon Reit, që u bë në Poloni. E për te vlerave të mëdha që mbarte, për fat keq, sigur se ndodh gjithmonë, institucionet shtetërore shqiptare fokusohen pak ose as pak tek ruajtja dhe pasurimi i identitetit kombëtar, ndaj edhe banesa e qeren Bey Vlorës, e ribër sot, është një vepër totalisht e pinjollëve të e qeren Bey Vlorës. Ndonë se nga banesa e vjetër ku ka banuar familja e ka mbetur vetëm biblioteka si strukturë, por pa libra, si dhe kangjellat e brëndshme të katit të parë dhe të dytë, ajo mbetet një ndërtesë që mbart një kuriozitet të konsiderueshëm. Nipi dhe mbesa e intelektualit të shquar e qeren Bey Vlora janë sot arkitekt të trajtimit me kujdes të godinës, e cila, pavarësisht se nuk është një objekt i vizitueshëm, përbën një nga asetet më të rëndësishme të kujtesës historike në Vlorë dhe jo vetëm. Përshëndetje. Përshëndetje, profesor. Si jeni? Shumë kënaqësi. Në Vlorën që flasim për turizmin, për detin e kristal, që flasim për historinë, nuk mund të mos prekim artin edhe kulturën. Edhe kemi zgjedhur që të flasim edhe për skulpturën edhe për pikturën dhe kemi zgjedhur një nga profesorët më dinjitoz të Vlorës në këto 50 vitet e fundit, zotin Zeqirali Zoti. Përshëndetje dhe njëherë shumë faleminderit që jeni pjesë e misionit Kova. Gjithashtu ju përshëndes, faleminderit që erdhët. E jenë të mirë pritur. Gati 50 vite krimtari. Nëse do duhet që t'i vendosje një emër, nëse do duhet që ta përshkruaj e disi, si do ta konsideroje këtu gati gjysë shekulli krimtari edhe pasion të dedikuar ndaj skulpturës edhe pikturës të vitet e fundit? E thatë vetë, por unë e kam blatuar këtë gjithë, shkruar në një albumin tim të kam batë. Botuar para disa vjetësh dhe pikërisht titulli i saj është Një jetë në krimtari. Një jetë në krimtari. Ka pas momente të caktuara në të cilat jeton që pse zgjodha këtë profesion, okay, kjo është pasioni im, po mund kisha zgjedhur të bëja edhe diçka tjetër. Absolutisht, jo. Që në fëmirinë time kam qenë i dashuruar me artin. Kam vizatuar, kam ndjekur artistë më të mëdhenj në moshë, kanë qenë në qytetin tim. I kam admiruar ata, i kam ndjekur krimtarinë e tyre. Dhe naturisht, me punën e pasionin tim,
vazhdova rrugën time, duke mbaruar studimet në shkollë në liceun artistik Jordan Misja dhe më pas në Akademinë e Arteve në Tiranë. Në qytetin e Vlorës, por jo vetëm, në të gjithë qarkun, ka të ndërsuri her pasere, punime që ju keni realizuar. E mban mend momentin e parë, kur u vendos që një nga punime që ju keni realizuar, do të vendose, do të ishte pjesë e identitetit të këtij qyteti, kur ka qënë? Më kujtohet shumë mirë, Biles ishte një nga angazhimet më të mëdha që bëja unë në Krimtari, në skulpturën monumentale dhe ka qenë relievi stacionit trenit së bashku me arkitektin Erben Meksi dhe një nga kolegët e mi Udhëm Alili realizuam një reliev po thoshe 13 metra me 2.10 ai ekziston akoma para në fasadën qendrore të stacionit trenit. Është një reliev monumental i cili është vlerësuar shumë edhe në atë kohë Biles edhe për çmim republike. Si ndihesh në atë kohë, kur i ri në moshë, kishe një super punim që i përkiste këtij qyteti në cilën ju u lindët, u rritët, cilat ishin impresionet e një të riu? Natyrisht, kënaqësi ishte edhe, unë pasisht edhe një spunto, edhe një përgjegjësi më e madhe për të bërë diçka më të mirë akoma. Por një nga realizimet, le të themi që është vlerësuar më shumë apo që ju jeni dedikuar shumë, edhe që ka një simbolik të veçantë sepse përkon edhe me 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, është Ismail Qemali. Po. Ajo është një figurë që ishte fat që u mora unë me të, u bën një konkurs këtu në Vlorë. Dhe fituam të drejtën neve për të realizuar këtë figurë kaq të madhore. Ishte një punë shumë e madhe, një përkushtim shumë i madh që zgjati një periudhë për një vjeçare. Kjo punë ishte një nga punët më të mëdha në dimension në teknikën e broncit, 4.20 m, pas vitit 90 gjithnjë, pas vitit 90. Natyrisht që kur e shet ashtu, natyrisht njeriu ndjet kënaqësi që ka qenë ai autori me fjalë i kësaj vepre. Edhe përgjegjësia ka qenë natyrisht shumë e madhe. Po edhe kënaqësia natyrisht, kur njerëz kalojnë, shohin edhe kalojnë para saj, bëjnë foto, tjetër, natyrisht, kënaqësia është edhe autentike. Por e shikon në albume, fotografisha, apo në personazhe të ndryshme. Në mozaikun e punimeve që ju keni realizuar, çfarë ju ka frymëzuar më shumë? Kush ju ka frymëzuar më shumë? Ka diçka që ju ka frymëzuar? Natyrisht, çdo autor, në çdo fushë të artit, ka një sponto. Sponto është emocioni që merr nga jeta, nga natyra, nga ngjarjet, nga ndodhit. Unë kam lindur në qytetin e Vlorës, jam rritur në qytetin e Vlorës dhe pa diskutim është një nga qytetet më të mrekullueshëm të vendit tonë, jo vetëm nga bukuritë natyrore, por edhe nga historie sa e madhe. Kështu që po të vjosh re edhe Krimtaria time ka një dimension dhe shtrihet pothuajse edhe në gjithë zonën e rrethinat e krainës Vlorës, të lumit të Vlorës, është monumenti i Zigur Lerës, i Mirthashit në Kuq, janë monumentet e tjera të bazorilivet me brigadës Pesul Muse, portretet e tjera të pothuajse në shumë vëndet të krainës Vlorës. Ka në një nga punime që ju keni realizuar që keni më për zemër? Që ka një domethënie më të veçantë për ju? Patjetër. Është monumenti Ismail Qemalit, monumenti i Zenir Gjolekës në Kuq, siç thash më sipër, relievi i stacionit trenit në një lulishte këtu pranë qytetit në rrugën kryesore. Është qendistarja e flamurit Marigo Posio. E, kështu me radhë, më të kene gjera tjera më të vogla. Mirë, po familja, dy vajzat, cila është e kanë ndjekur linjën e artit, e kanë trashëguar nga jo. Në këtë shtrat, ato u rritën, jetuan dhe natyrisht kanë marrë rrugën e veta, jo direkt me artin, por në ato fusha janë. Njëra është arkitekte, tjetra është kamboro për dizajn industrial. Të dyja mbaruan studimet në Itali dhe të dyja punojnë në një kompani shumë të fuqishme. Së bashku. Dhe ti u ke dedikuar diçka, patjetër. Patjetër, këtu mund të shikosh është një portretet e vajzës madhe, ku ka qenë 5 vjeqe. Ndërka këtu është një portret tjetër e vajzës tjetër në një mosh pak më të madhe, 6 vjeqe, 7 vjeqe. Janë të dyja në material. Një kjo është në shamote, e është në terakot, e zakonshme. Po që ditërisht kjo ka një histori, ndoshta edhe
Po është shumë bukur, por më vjen në studio, në atë moshë që ishte, dhe duke gërmuar në ato vizatimet foto të kishte, gjen një foto të një portretit biri im të Janaq Paqos. Ish pedagogu tim në liceum artistik. Edhe më thotë, babi, do më bësh mua një portret si ky. Dhe ishte skundë që bëra, interesant është, shumë interesante kjo gjë. Po jo vetëm kaq, jo vetëm vajzat, por edhe gjyshi juaj. Gjyshi jo, nuk ka qenë artist. Jo, jo, nuk është artist, po ju i keni krijuar, i keni dedikuar një pjesë të krimtarisë edhe keni një vepër edhe për të, apo jo? Pa tjetër, këtu ku ka qenë, që jetonte, atë kohë i kam bërë një vizatim grafik këtu, është nga vizatimet simpatike, e vlerësoj. Originali saj është ekspozuar në Itali dhe shitur në fakt. Edhe, në çfarë moshe ka qenë gjyshi aty kur i keni realizuar? Ai rreth 101 vjeç. 101 vjeç. Po. Sa ka rrotur deri sa vite? Jetoi 114 vjeç. Në Vlorë. Në Vlorë. Dhe këtu pasaj është në bazë të asaj vizatimit grafik është bërë një punim më bakër. Është i vetmi apo keni disa riprodhime? Janë bërë disa, e kam punuar disa herë sepse ma kanë kërkuar disa herë, them drejtën. Edhe jam dëshiruar ta realizoj se doja ta kisha gjithnjë pranë. Mirë, cili është punimi që e keni përsëritur më shumë se çdo gjë tjetër? Po shumë figurën e Ismail Qemali e kam punuar disa herë. Është shtatore Ismail Qemali para Universitetit Ismail Qemali, është busi Ismail Qemali tek Muzeu Pavarësia, plus pasaj monumenti matë që ngrit me rasin e 100 vjetorit pavarësist. Ndërkohë, është një emblem qeramik që kam bërë me 10 raja, ajo është riprodhuar në disa herë në institucionet të rëmëradhe. Është në qeramik të pjekur. Po edhe figura e femrës ka një pjesë të konsideruashme në diskutim, pa diskutim, nuk di, po një pjesë të punimeve të mia i kam spostuar në shpinë time pranë. Që jetoj tash në Itali, po këtu kisha shumë punime, ishin një 4-5 nudo në bronz, teknikën e bronzit. Me ato edhe këtu prap ka spontanitet. Çfarë preferohet më shumë? Sa i kultivuar është publiku shqiptar për ta vlerësuar skulpturën, për ta vlerësuar qeramikën, për ta vlerësuar pikturën. Dhe vini rënë ndoshta një diferencë në këto 50 vite krimtarin të periudhës gjatë komunizmit dhe periudhës së demokracisë, si ka ndryshuar vlerësimi i artit? Shikoj. Unë e kam bindje këtë dhe nuk heq dorë se më kanë bërë këtë pyetje edhe të tjerët. Unë mirë jam ndjerë edhe para 90-s, sepse gjykoj kështu. Arti, pavarësisht se mund të ketë pengesa, mund të ketë, si të themi, pengesa ideologjike ose të tëra me radhë, a i që është artist e shfaq vetën e tje. E shfaq? Të pak të në unë e kam shfaqur edhe atëhere edhe tani. Ka një gjë që dimensioni dhe gjërësia e krimtarisë edhe pas vitet 90, natyrisht është shumë herë me madhe, sepse është ajo, si thonë, liria e të shprehurit, figurës e femërës, si figurës të tërë me radhe, gjithë me radhe, që të lejon të qfaqesh në çdo teknik, në çdo gam dhe në çdo formë, fjalë. Vetëm kjo është diferenca, dërsa vlerat artistike një artist mund të qfaqe kur të dojnë në çdo regjim. Edhe nga më diktatorial, edhe poshtë të të realit. Sepse arti kryon vlerën dhe aty ku po e kryon vlerën, pavarësisht nga ideologjia, aty është vlerë vetë. E arti, vetë vetë. Ka pasur shumë konkurencë në Vlorë, në vitet 70, 80, 90, në raport edhe me tani? Po, kemi qënë disa skulptorë, tani të pak të jemi, një 2-3 janë që kanë ngelur, mosha bëndë vetën, disa kanë ikur edhe jashtetit. Ka në një punim që keni dashur të realizoni, ose në një portret, nuk e ndoshta në një personaj, në një personalitet që keni dashur që të realizoni, të bëni një skulptur edhe ka ngelur aty, nuk është materializuar asë një herë. Pa tjetër, që ju... po të shikosh këtu, unë kam një 4 projekte. Që i përgazë e donës të Lungomares. Po pra, këto unë i paraqita një konkurs që jo bë për skulpturën e parkut në Lungomare. Natyrisht, s'pata fatin që të bëja asnjë, sepse ajo që u vendos, e vetme që u vendos, erdhi e gatshme andej dhe u vendos në Lungë e Mare. Po do doje që të kishe një pjesë? Dhe unë po për pjeket e shti, aty ku banoj tek në Dezenzona del Garda, një nga këto projektet, po e real do të realizoj në pran licenit dhe gardës. Dhe po të shikosh këtu, kemi edhe një dy projekte që i kam bërë gati. Po? Dhe po thuaj që kam bërë edhe skicat ato dhe anën, si thonë,
zgjidhjen e konstruksionit me inox, se do ta bëj me qimento të bardh direkt me fjal. Kjo është, kjo është liqeni që është, dhe do me ndohet vjetën e ju. Mirë do t'ishtë ta kisha në qytetin tim. Këto su gjithë mundësia, do ta bëj më dhe. Si ju duhet, kur bu një krasime mes Vlorës edhe mes Shqipërisë dhe Italisë, për vlerësimin e artit edhe... Shiko, një gjë është, në Itali, në çdo fushë dhe vesh, në çdo fshat, në çdo rrugë, ndihesh kur jenë në një muze arti, natyrisht. Diferenca është që këtu jemi në qytetin tonë, jemi në vendin tonë, ajri, dielli, drita dhe njëkohësisht emocionet dhe kujtimet janë të pakrahasuara me ato që mund të fitosh atje. Kështu që Vlora është e pazëvendësueshme për mua, ashtu dhe për shumë veta të tjerë që kanë hikur. Si e ndan kohën tani mes Italisë dhe Shqipërisë? Vi shpesh, në fakt. Edhe për t'u angazhuar edhe në art, por edhe njëkohësisht sepse këtu kam edhe njerëzit e mi, kam familjen time, kam këtu salonin e artit, ju e shikoni këtu. Po edhe para 2 vjetësh hapa një ekspozitë time personale, edhe pikërisht e kështu e quajta titullova Vlera e qytetit tim, ku paraqita për herë të parë disa punime në pikturë dhe njëkohësisht disa portrete të personalitetit më të shqyrë me origjinë nga Vlora, të cilat u derdhën edhe në broncë. Ne të falenderojmë shumë që gjetët kohë për këtë intervistë dhe që ishët edhe për publikun e Kuo Vadës. Gjithashtu dhe unë ju falenderoj se keni ardhë nga Tirana për në Vlorë. Ju falenderoj për intervistën dhe ju uroj mbarësi dhe suksese edhe në intervistat tjera. Gjithashtu, falenderoj. Mirë u bashkë, gjithë mirat. Vlora dhe Vlonjantët përveç krenarisë së tyre për origjinën e justifikuar me çdo element që ne kemi përmendur në këtë emision dedikuar Vlorës turistike, nuk mund të mos e identifikojnë veten edhe me humorin që ata i karakterizon. Një humor i shpërfaqur në mënyrën më të mirë të mundshme tek katër parodistët, pa diskutim që shihen mbitorët e historisë 70 vjeçare të trupës profesioniste të estradës së Vlorës. Nuk ka shqiptar që konsumoi televizion bardezie më pas edhe me ngjyra, para dhe pas viteve 90. Që nuk e ka të ruajtur në memorin e vetë emocionet e të qeshurave dhe gëzimeve që përcillin në familje tona, katër parodistët e famshëm të Vlorës, Agron Hamo, Afri Magaliu, Mane Lumani dhe Mohamed Liko, të cilët i dhanë Vlorës statusin e qytetit të parodisë shqiptare. Nuk vi, që u qize, që suar, unë do vete për vete. Me këtë puni thua fukara lukut i këtiru. Pre maj të viti 2019, katër parodistët e Vlorës për fatë keqë në betën 3, pasi kolegu i tyre Mohamed Lika unda nga jeta në mënyrë të parakoshme. Pavarësisht kësaj, e madje për te faktit që Mane Lumani nuk është më aktiv në publik dhe media për shkak të shëndetit, ata, në sytë dhe mundjet e shqiptarve, mbeten 4 parodistat e Vlorës. Artist pa cilët Vlora sot dhe me siguri në të nesërmen, nuk do të mund të identifikohet dot, sikur se e patëm të pa mundur të bënim edhe ne, duke ndarë me një prej tyre Afri Magaliun në pak minuta, impresionet e një jetet e lidur me identitetin Vlonjat. Si mund të vim ne në Vlorë, të flasim për këtë qytet të mrekullueshëm e mos të flasim për parodistët e Vlorës. Jam shumë e kënaqur, shumë e nderuar që sot jam me Afri Magaliun për të folur për këtë vlerë të çmuar të qytetit të Vlorës, që për dekada me radhë na kanë bërë të qeshim jo vetëm Vlorën, por të gjithë Shqipërinë. E më gjerë ata të cilët e kanë ndjekur humorin e tyre edhe për te kufive të Shqipërisë kudo ku kanë shkuar. Afri, faleminderit. Shumë kënaqësi. Faleminderit juve që keni ardhur dhe ju uroj të kaloni sa më bukur, jo vetëm këtu, po për gjithë turin që keni nisur për në rastin e promovimit të turizmit, të fillimit të turizmit dhe për qytetet tona të jugut, kryesisht domethënë kjo pjesa jonë këtu. Afri, mbi 50 vite krimtari. Në mos gaboj që në 67-ën keni nisur në moshën 17 vjeçare me si amator. Si u ta përshkruani gjithë rrugtimin tuaj? Në estradë, në parodi, në jetën artistike. Rrugtimi duket shumë i gjatë, po ma të kesh parasysh vite që kanë kaluar, sepse nuk jam pak janë. Kur tha dhe juve, rreth, jo 50, po mbi 55 vjetë. Kjo që është goxha rrugtimi gjatë, por mua më duket sikur kanë kaluar shumë pak kohë.
Më duket veti akoma sikur jam i ri, me thënë të drejtë. I kujton gjatë këtyre viteve të fundit, i kujton vitet e para? Shpesh. Shpesh i kujtojmë, nostalgji. Si kanë qënë? Si kanë qënë ere parë? Pavarësisht sistemeve, se cili ka patur ato të vetat, se cili sistem. Pavarësisht se në atë kohë kishim censur në humor, por që dësha të temë një gjë që ne dhe ndoshta ajo censur në bëri që t'jemi pak të kursyrë në banalitete, në këto të cilat ne nuk i përtypim do të kolaj. Ndërkohë, tani eri sistemi tjetër, në këtë sistem natyrisht çdo gjë është e lirshme, është domethënë aktorët përgjithsisht apo krijuesit shkruajnë, performojnë. Humori është bërë më libero, më liberal, nuk është më ai humori censuruar si në atë kohë. Dhe natyrisht këto formatet që janë sot këta të rinj që kanë, janë këto formatet që ofta Alpazarin, cilin ne edhe kemi ardhur, kemi qenë gjithmonë pranishëm te Goni, sepse kemi mik dhe i urojmë Gonit gjithmonë suksese dhe të ketë jetë dhe shëndet. Gjithashtu edhe në formatet e tjera, po. Problemi është ky që ata për hir të së vërtetës unë kam thënë dhe them prapë janë heronj në fakt. Janë heronj. Pavarësisht që kanë në tekstet e tyre gjëra të cilat kanë probleme për të thënë, domethënë në farë mënyrë këto banalitetet që i quajnë banalitete, ndoshta një pjesë e teleshikuesve. Por që për mua janë heronj sepse të bësh spektakle çdo javë nuk është shkolla. Absolutisht, shkolaj, të bësh të prodhosh humor çdo javë. Unë jam ai brez në cilin kur un kam qenë ende fëmijë, edhe kur shfaqet i jepeshin në ato pesë ndryshime të viteve, ekzistonin kasetat VHS dhe un mbaj mend që në familjen time vendoseshin me 10 herë, nuk e di se sa shumë përsëriteshin gjatë ditës dhe ka skeçe që ju keni realizuar që un i kam ditur dhe i di përmendesh. Dhe ndoshta pasja e pak ekraneve bënin që ju të kishit vëmendje maksimale. Natyrisht, prandaj dhe thash që nuk mund t'i ndash, edhe në atë kohë kem patë gjëra shumë të bukura. Është nostalgji vërtet, sidomos brezi i prindërve tuaj, domethënë që na kanë njohur më mirë nga afse ju jeni e re në moshë dhe na jeni në periudhën e tanisme, pa demokracisë. Po prindërit tuaj për shembull dhe brezi i vjetër natyrisht kanë nostalgji dhe përgjithsisht edhe të rinjt në një farë mënyre, po të rinjt kanë preferenca të tjera, sidomos këto spektaklet tanishme që Alpazari apo këto të tjera të protokollia të tjera. Kjo që çdo kohë ka të vetën. Mirë, si ka qenë, klima le themi apo mënyra se si vlonjatët kishin qasje ndaj parodisëve të tyre. Ndaj njerëzve kaq të famshëm të qytetit të tyre. Po, ne që ju nuk kishit një emër caktuar për shkakun siç mund të vendosin grupeve ndryshme muzikore apo kështu. Po parodisat e Vlorës, pra emri i Vlorës përmes humorit tuaj, përmes parodive tuaja ishin kudo. Vlonjatët përgjithsisht dallohen për batuta. Dallohen për batuta dhe për vendosje të emrave dhe përgjithsisht jo vetëm ne, po edhe kushdo që vjen nga rrethet të ndjen tek fjalori i përditshëm i Vlonjatit. Edhe ndërkohë as ne nuk e dim si na e kanë vendosur emrin parodisë e Vlorës. Dhe e bukur është sepse për mua është një emër i madh, s'ka rëndësi fare se kur më thon nuk ma din emrin dhe nuk më thon afrim, po parodisë e Vlorës më vjen shumë mirë, se është një emër shumë i madh, përfaqëson një historinë edhe e një qyteti me histori. Kështu që jam i bindur që çunat e Vlorës, paradisët e Vlorës, kështu ka ardhur që bon dhe sot mua nga ndonjëherë më ngatrojnë, thonë Agron, nuk më thonë Afrim. Agron që thonë Afrim, sepse është pikërisht ky emër që na ka personifikuar me ju me ka frymzuar, ju ka ndikuar Vlora, mentaliteti, gjua në parodit që ju po, në krim të arenduaj? Natyrisht. Po sepse, si shtash, në atë zhargonin e përdisin të Vlonjatit. Vlonjatit janë shumë interesant në humor, po të vëshre edhe në shfaqet tona në për
teatr, kur vim, për shumë, ata kanë kanë një lloj bashkëbizedimi me ne, kanë krijojnë një lloj marrëdhënie të çuditshme. Në batutat caktuara tona atë, në përskeqje këto ata marrin pjesë. Edhe një herë për shumë më kujtua tani, Mania ishte në rolin e një skulptori, po i trajtuar pak në këta modernët me një shall të edhe në atë kokë, shumë me një edhe me një kokë që ishte në skulptur, si skulptor, modernist gjasme. Edhe sa doli Mania të fillon të tekstin, i vetë një, o Mane, je bërë si nënat me shumë fëmijë. Batuta janë fantastikë. Ose më kujtohet njërë tjetër, që ardhur drama një vrasje në Paris e Pullum Kullës, edhe atëra ajo ishte një dramë e cila u dha 17 net këtu dhe pati famë në gjithë Shqipërinë. Historike, natyrisht për Avni Rustemin historike. Edhe s'kish filluar shfaqja akoma, vin njëri inspektor, sa po filloi shfaqja dhe del ai Ciceroni i muzeut, sepse kshu ishte i Pipaj, Fatos Sela ishte, Ramet Pas. Edhe thot Avni Rustemi në zonin e tij. Po, të plotë, humbus. Kjo figurë historike. Kur njëri nga spektatorët hyn aty me kush ka tre këtu edhe tha. Edhe më pusho se ka filluar shfaqja. Ku është apo të më? E ja treguar edhe tre, vajti te karike aty dhe vajti të ulesh te karike. Sa të ulesh pa aty që po vazhdonte. Dale aty edhe da mart, ule më një pasaj. Për batuta. E kam fjalën spektatori Lonjat është shumë interesant në batuta. Do të thonë, ti ishte për shembull Al Pazari, ti ishte këtu goni dhe ti organizonte me spektatorin Lonjat. Po të them sinqerisht, do të kishte perla, gjëra shumë të bukura. Do ta mbaje një kamer nga publiku. Nga batuta. Po, di që kur kanë qenë në Florë, fa kanë pasur super. Është shumë bukur, është. Ka qenë më si kanë qenë niveli shfaqjeve dikur dhe tani në vitet e fundit. Jo, në atë kohë, natyrisht, i vetmi event të gëzim ky ishte, do të thëmë, sidomos e strada, njerë, se edhe të adrën e kanë ndjekur, po ne na kanë ndjekur shumë. Aqë sa, kur bësh plani i shfaqeve, natyrisht ne kishim dy fishin e shfaqeve, po kishim dhe dy fishin e të ardhurave, dhe njerë më kujtohet Bojarë Asjeriu, aktori i madh, ta dha planin drejtori tha Estrada tha nuk e mbaj më të mirë, po më duket 1.500.000 lekë ka planin për këtë vit. Kurse teatri tha 7 me sforzo tha 750. Bujari ngritë tha shumë pak Estrada. Se ishte mësuar që realizojnë planin neve. E kështu. Po tani në vitet e fundit. Tani interesi prap tek neve nuk ka rënë. Ne kur kemi shfaqje, japim pak një premierë, japim, nuk dystohet një 15 shfaqje, edhe spektatori vjen. Po nuk është më ai spektator me atë interes të jashtëzakonshëm që kishte që vinte, zinte radhën atje për bileta. Se kishte shumë të madhe. Të jashtëzakonshëm. Po sepse kjo ishte o estrada ose futbolli ose basketbolli i femrave. Po. Shtun të djerë që ne kishim shfaqje, jo që ne jepim shfaqje edhe javës gjanëm, po se o mos suna djela dhe më thonë, ata mezi prisin dhe që të vinit që konin një shfaqje. Kjo është situata. Dhe tani ka ndryshuar në faktë. Kam përshtypjen se përveç Shqipërisë, turit të shumë që bënit në për Shqipëri, keni pasur edhe jashtë Shqipërisë, që ju kanë... Ne se folëm për Vlorën tani, ne jemi shumë të respektuar kudo që shkojmë në Shqipëri, po aqë më tepër, tani, në basë ardhjes së demokracisë, ne kemi filluar kemi dalë jemi nga të parët fare, kemi dalë për te kufive. Po deri në Amerikë, deri në Kanada, gjithë këto këtu janë në Europë nuk diskutohet fare. Ata refugjatët që janë ndë, ata kanë mall dhe nuk diskutohet fare që neve kemi vajtur e vemi edhe na presin në jashtëzakonisht mirë. Dhe ata kanë atë nostalgjinë e asaj kohë që na shikonin këtu dhe ata shikojnë shfaqjet jo vetëm qeshin, po dhe qajnë në të njëtën kohë. Po të vësh re, do më thëmë... Si u kujtohen vite dhe ndjejnë më shumë kanë edhe në peshën e malit që... Ka një qytet në Shqipëri? Që do të veçoni për mikpritje? Da një kuptoj që ndoshta është një pyetje jo shumë delikate, por ka? Shiko. Unë do të thosha për mikpritjen nuk mund të bëj do të dalim e dipse, sepse ne kudo që kemi vajtë dhe vemi,
njerëzit na thon urdhroni, uluni, po po ulëm në restorant, nuk distohet që do e ka paguar në një ose pronari do thotë o paradisë e Vlorës. Në kudo nuk e ndiejmë që këto diferencat. Absolutisht kudo i vemi, na duan, na respektojnë shumë dhe ne vërtet sinqerisht u jemi boshlli dhe një falënderim të madh e japim shumë sinqerisht për ta, sepse kjo dashuri dhe ky respekt që kanë për ne, domethënë është na bën që të mobilizohemi dhe të jemi gjithmonë me gjëra sa më të bukura të reja dhe për t'i kënaqur. Pavarësisht se ju i keni dhuruar pafund të qeshura shqiptarve, jeta ka edhe momente jo shumë të mira, edhe fatkesisht nga katër ju tashmë jeni vetëm dy. Cilat kanë qenë momentet më të vështira të parodisëve të Vlorës? Momentet më të vështira kanë qenë në vitin 2004, neve ishim në Amerikë dhe aty e konstatuam Manen, kolegun ton që ishte me një mas tumorale në gryk, ku erdi urgentisht, u operua dhe që nga i vite deri më sot ai nuk luan më me neve, por të paktën e ka jetën. Nuk flet, po e ka jetën. Pasaj momenti tjetër i dytë i vështirë ishte në 30 qershor, para 4 vjetëve, ku ndroj jetë meti jonë, i cili ishte për vizit në Itali dhe atje në duart e atyre mjekve. Kështu që këto kanë qenë momentet më të vështira, të cilat naturisht këto në radhë par janë fatkesi, sidomos kjo e metit për jo vetëm për neve, por për familjen radhë par, por edhe për spektatorin e gjërë, i cili e donte dhe e respektonte aq shumë metin, të cilin nuk e kemi sot në njësnesh. Si e dilni që njerëzit që dhuroni vetëm të qeshura, që në momentet vështira t'i jepni kurajo tjerëve, apo t'a përballoni edhe vetë situatën? Natyrisht jeta kjo është, dhe duhet të dish t'a përballosh edhe fundit ne mund bënim dhe një gjë që thoshim ne tani, iku manja nuk do lojmë, iku meti nuk do lojmë, por jo, jeta kjo është. E keni diskutuar në një moment ekzistencën e grupit sërish? Po, pasi nuk ishit më katër? Shiko, ekzistencën e grupit, për fat neve dhe këtë pyetje na i bën gjithmonë, si ka mundësi që keni ngelur bashkë dhe nuk keni nda. Ne kemi mbajtur njëri tjetrin dhe kemi bërë shumë mirë, sepse historikisht në botë grupet nuk rrojnë gjatë. Futen interesat, por ne kemi gjetur llafin me njëri tjetrin. Cili ishte sekreti i marrëdhënies së gjatë? Shiko, sekreti është tek toleranca ndaj njëri tjetrit, marrëdhëniet që kemi krijuar, sepse ne jemi bërë dhe si familje në një farë mënyrë. Jemi bërë si familje dhe kështu që nuk kemi parë interes. Unë për shumë, unë shkruaj, unë kam bërë dhe regjin në 25, në këto gati 20 vjet kam bërë regjin e shfaqe. Unë shkruaja, unë interpretoja dhe ku vinte puna për shpërblim, unë merra njësoj me ta. Nuk kam bërë dallime. Kështu që kjo është toleranca, është midis njëri tjetrit. Po në fillim, si ka qenë vendimi për t'u bërë bashkë të katër? Atëre, ka ardhur naturalisht. Un kam qenë në estradë në vitin 65, kur isha 15 vjeç, me grupin e Valleve. Nuk merra pjesë në aktrim këto gjëra. Po duke parë aty, ata më pëlqenin, këndoja kështu. Kisha aftësi që këndoja, aftësi vokale. Shikoja ata dhe parët tanë dhe ata këndonin parodinë, sepse ne kemi traditë nga të parët parodinë. Nga aktorët e asaj kohë. Ata këndonin dhe këndonin shumë bukur parodinë. Unë merja pjesë vetëm me Valle. Pasaj ata donin një aktor për të bërë një rol të vogël, një... Më thanë mua. Unë qef kisha, naturisht, po. A se me ndoja të bësha aktor, se unë isha valtar shumë i mirë. Më pas vazhdova dhe koreografinë, kam marrë dhe diplomë për koreograf, kam marrë Tirani, kam bërë ato kurse, nesë. Ata më futën një rol episodik mua, një ushtar që vinte nga ushtria me leje dhe donin ta martonin, bërë një shaka me të, unë asgjë s'kisha asnjë fjalë, vetëm kaq. E mu dukshi ku ç'është bëra. Ky ka qenë roli im i parë, se këta sot rinjt nuk kuptojnë që arti, erdhëti nuk do të çash më njëherë në art, arti është një rrugë e vështirë. Do marrë një rol episodik. Do figurant, ndoshta. Më pas vin Agroni. Agroni ishte aktor tek Estadi i Ndërmarrjes. Do unë vazhdoja me Ndërmarrjen, po gjithmonë si stash balltar. Agroni erdhi dhe këndonte parodi. Atëherë unë fillova dhe unë të këndoja parodi. U bëm dy.
ky mohabet bëhet fjala nga data nga viti 67, domethënë, që filluam të bashkë. Po në një monolog, në gjë kështu dhe në vitin 70 e 2 ose 73 kemi filmuar për herë të parë një parodi ku filloi televizioni shqiptar. Kjo ka qenë në Pallatin e Kulturës në Tiranë. Ku u filmua nata e vitit 3, kjo ka qenë nata e parë e vitit 3 në 73. Një parodi dy bashkë, Una Agroni, ajo është parodia e parë. Pastaj e vazhduam, kishim shumë sukses, Una Agroni ne të dy kemi qenë. Në vitin 74 vin Mania, nga ndërmarrja, se ndërmarrja ka qenë baza. Vin Mania, Mania nuk këndonte parodi, loste skeçe, sepse kishte edhe fizionomin, ishte në qenë fizionomi duke i të bënde për të qeshur. Në 78 vin Meti, Meti këndonte parodi. Në ndërmarrjen e tij, se Meti ishte më i ri se ne. Kështu që unë dhe Agroni ishim të afirmuar në këto vite, deri në vitin 76. Erdhi Mania, edhe Meti në 78-ën, atëre edhe këta fillon të këndoni jo zënepen që ose ke parasysh një parë dhe vjetër. Atëre, ma më lindi ideja, thash, pëse të mos bëjmë i bashkë? Se unë dhe Agroni isha kënduar, tek e tek dhe unë këndoja dhe Agroni. Atëre, provojmë të bëjmë i bashkë, edhe i them pullum kullës për një parodi, edhe një autori, një miku tim të atërshmi, Spiro Qirinzidi, që është në Greqi, dhe së shkruaj, dhe shkruaj në një parodi ata, dhe e bëm tre shetani, jo kaqe. Unë, Meti, Mania, bëm një parodi, e asaj kujo demo, i shkreti demo, zavalli demo, kujo se një melodi që e këndonte shumë bukur Meti. Opa, mori fizionomi, kjo treshja. Pasaj Agrojnë aty e kishin filluam me kaqe dhe pasaj nga mbas vitit 78, 79, 80 filluam dhe spektaklet, jo, kishin filluar dhe spektaklet e Koçës de Volës në Pallatë të Sportit Partizani, ati e vini mune Agroni, fillimisht, kishin filluar, ta një kujtojt, i lez një nga arsyet që ne nga kanë vënd dhe jemi parodisë e Vlorës ka qenë se më kujtuar amet pas Koçës de Volës, ku nga prezentoj jo me emër, po tha, qunat e Vlorës, okay. Atëre ishim qunat, imaginon, 74, 75 në ato spektakle. Dhe kështu që u bëm të katër. Nga qunat e Vlorën pas, parodisit e Vlorës, edhe kështu ngeli që. Edhe ngeli që. Dhe vazhduam, deri sa... E nise vetëm me Agronin edhe vazhduam tashmë përshkak të jetës rrish me Agronin. Ju keni pas gjithmonë vlerësimin dhe nderimin e publikut të qërë pa diskutim. Po ka pas momentet të vështira financiare, si që është për shdo artist në Shqipëri që do shta keni menduar mund kishin për një punë tjetër, që të ishin vlerësuar më shumë, se arti nuk vlerësohet shumë në Shqipëri. Pa tjetër. Shiko, në vitin 93, mbatimin e sistemit, i pari që iku ishte Mania, në Greqi. Kur vi Mania me motor të pas 3 mujve. Qa bëni këtu e dhe, hajte një në Greqi, dhe lëre një arti. Ne nuk e la. Unë dhe Agroni edhe Meti, me pas mënyrë kategorike. Ne ishim të me atë idealizmin e saj kohë, të formuar, thamë, i kemi yrë kësaj punë dhe ta qojmë dhe në fund. Pa marësisë vërshësive ekonomike, dhe vërshë e vërtet që kishte vërshësish mëdha ekonomike në atë periudhë. Mania iku, erdi prap me makinë. Ako ma ju dhe ajin? Ju, vazhdoni të shimni nga motori me makinë edhe... E me gjitha të prap, Mania, ndonja 2-3 vjetë edhe. Edhe i thamë ne pas, Mane, shiko se, tani, ti vajte, diçka, a i kishte 4 fëmijë, fakt, a i problemin ekonomike i kishte më të vështira, impononi, po. Ate tani, se neve jemi këtu dhe gjëra do regulohen, nuk do, edhe u këthuje, Mane. U këthuje dhe zurë 97 atë, vajte ti këte prapë, po nuk e lamë. Si ishte, vitin prapë, po. Se mbas 97-ës filluam pasaj lëvizjet jashtë. Ato jashtë pasaj nga kanë dimorë, me thënë drejtën, sepse venim, jepi një shfaqe, edhe... Ti ishte edhe më mirë. Shpërbleshi, më mirë. Edhe mirë bëm, shumë mirë bëm që nuk ikëm, sepse në fundin po të kishim ikur, do ishim arruar. Po të pak në jate kemi, nuk, naturisht, nuk jemi... Nuk e ndjenim veten të shpërblyer nga shteti, sepse ato mundësi ekonomike ishin. Punonim këshu, unë kam punuar si që bëm muhabet pak më parë, edhe veja edhe në përdasma, punoj edhe DJ, punoj edhe këngëtar, edhe unë morë, sepse do përbaloja ekonomi në familje. Showman, quen të asot. Normal. Që i bëjnë të qitha. Normal. One man show, bëje që në atë kohë, pa varsirë se nuk e kishë. E kam bërë në e keqa, nuk i stohet fare. Dhe që gjithë them që nuk kam bërë keqë dhe nuk jam bërë pishmën. As unë, as Agroni, as Meti, Ramet Pas.
Afrim, në karierën tuaj ju keni dhënë me mira intervista. Ka gjëra që doni të rrëfeni, po nuk i keni rrëfyer, ose mendoni që ndoshta do jetë një kohë tjetër, ose mund të zgjidhni që të hidhni si kujtime, si mbresa. Shiko, një pyetje shumë interesante. Kjo më po m'pëlqen për faktin që nuk vinë me ato eskaletën para. Mirë, shumë mirë, m'pëlqen përgjithsisht edhe biseda kjo bëjmë bashkë. Kjo që thatë ju tani ka gjërat para fyra. Unë mendoj se jo, sepse para mund të ketë, natyrisht potërisht gjatë të mendosh. Po, para dy muajsh ne u promovuam një libër i cili është shkruar nga Ergy Salushi dhe është një libër goxha me 400 faqe ku ne kemi rrëfyer në një farë mënyrë jetën tonë dhe përgjithsisht ndodhira interesante që kemi patur, po ka plot edhe gjëra tjera, kështu që edhe potërisht po të mendosh më thellë, kështu ka gjëra shumë të bukura, ka gjëra të cilat, jo se jemi pishmend, po ne shukyro Zot, jemi mirë, të kemi shëndetin, ja këtu jemi, do bëjmë intervista tjera. Afrim, mund të falenderoj shumë, që pranove, ndave kohë me ne, edhe u rrëfeve në këtë intervist, për aj sa mund të na rrëfeshe, se jam e bindur që kanë gjëra tjera. Ka plot gjëra të bukura, dhe falenderit juve, dhe jeni të mirë pritur për sëri, sa do që, kur na thonë për të ardhur në Tiranë, kur na thotë edhe goni në njerë, themi mos o Zot se edhe Tirana është më keq se Vlora. Ju jeni, ne jemi 3 muaj behar me këtë lëvizjen, kurse juve jeni çdo ditë. Domethënë po erdhe do mund të vish deri tek aty në hyrje tek ku ka qenë Shqiponia, e pasaj a brenda po të futesh në për Tiranë është e tmerrshme. Dhe kjo është një nga arsyet që ne nuk jemi më të pranishëm tek juve në për televizion se na dridhet mishë, ku kujtojmë Tiranë. Mirë ti, letër laps ose me celularin dhe shkruaj parodinë e radhës. Po normal, ato e kemi për detyrën. Të falenderojmë shumë. Gjithashtu dhe unë. Dhe ju urojmë një verë sa më të mbarë me sa më shumë shëndet mbi të gjitha dhe krimtarë. Jeni të mirëpritur përsëri. Faleminderit.